Ngjarja më e rëndë, muna me thonë kur më ka dek vllo para 5 vjete, mosh 53 vjeçare. Ajo ka qenë për një natë, një atak në zemër edhe aq. Ato e kom pas dhimbjen më të madhe në jetë. Ndihmat, mbështetjen që e kom pas prej atij, prej fëminisë deri sot, mbështetja prej vllahut, se prej gjithkujt nuk mundesh me pas atë mbështetje. Do të shoh njerëz që i humbim, ata veç mas siç ndrojnë jetë, njëri vlerëson se sot janë gjallë, e merr si nazgjo me thonë. A ke ndëgjuar për histori të jetës? Për historinë e jetës, po. Faqja më e madhe në Kosovë. E kom dëgju, po nuk ka që e kom këqyr diçka. Na ke has, na ke përcjell na herë neve, në histori tonë. Që kanë tregu njerëz. Po, kom has, e kom po në Facebook. Ke një ngjarje që tregoj një gru. S'po muna me ridh. Nuk po muna me di tamam. Po veç e kom lexu po. E rasti që je ndjek si jon, na përcjell, po vjen mirë shumë. A do të flash një ngjarje më interesant e paharuar në jetën tënde që ju e u ka ndodhur si person? Ngjarja më e rëndë, muna me thonë kur më ka dek vllo para 5 vjete, mosh 53 vjeçare. Ajo ka qenë më e rënda në jetën time. Sigurisht që e ke përjetu rëndë. Shumë rëndë se i ri. Ka qenë i smur? Për një natë, një atak në zemër edhe aq. Ato e kom pas dhimbjen më të madhe në jetë. E kuptoj, ta është një person të familjes është shumë e rëndë. Shumë e rëndë, po sidomos dikon që je rrit me to, baba na ashta mosha pleqërisë, e din që ma afër, po dikush ma i ri, me të vërtetë është një humbje e madhe për mua edhe për familjen tonë. Sa të kujtime sot i rëndë për ta? Vetëm të mirat. Ndihmat, mbështetjen që e kom pas prej atij, prej fëminisë deri sot, ajo ka qenë edhe nuk harrohet, domethënë është e paharrueshme. Mbështetja prej vllahut, se prej gjithkujt nuk mundesh me pas atë mbështetje. Mbështetja e vllahut në tëra mënyrat, ajo ka qenë. A do që rëndësit njerëzve ja dim më shumë kur i humbi? Shumë e vërtet. Mua dhe se baba mamati para 16 vjetë më ka ndru jetë, po në mosh shtym. Po si do të shoh njerëz që i humbim, ata veç mas siç ndrojnë jetë, njëri vlerëson se sot janë gjallë, e merr si nazgjo me thonë. E merr si zakonisht, si thjesht, po në fakt është e rëndë për dikon me përjetu një humbje. Na për tragjedia, na për ndonjë vdekje pa pritur, e këtu janë më të rënda. Prej pleqërisë dihet ajo që vdekjes nuk i pështon askush. A ka bet me vllohun ndonjë pengë në jetë, s'keni mujt me realizu sa ka qenë gjallë? Ka qenë loja ka pas me lujt një finale, atë gjysmë finale, Atletico Madrid Liverpool, edhe tha këtë loj kena me këshur tha bashk, edhe s'mojtë me këshur qatë loj. Janë të reparalizu me. Ndodhen, kjo është jeta. Por që si, qa ke pësu prej jetës, si person? Prej jetës, njeri duhet mja ditë rëndësin mas pari shnetës, se pa shnet nuk ka as punë, as nuk ka as gjë. Unë para 5 vjetë e kom pas një aksident, para 4, po, prej kohës pandemis, e kom thuj kamën. Po njeri sa i ka, shembol, mu një nërë mu ka dëmtu. Por deri sa i në regull, të gjithmonë me ndonë që i krejtë në regull, por gjithmonë duhesh mi abu një kujdes veçantë shnetës, për me mujtë për sene tjera më koni gatshëm. Së pari shneta, pastaj tjerat. Si person, sa i pregaditën ju për jetë? Une jam i pregaditën, jam i provum që thojna 50 vjetë i kam. Kështu që duhet veç njëri me pas një motiv, edhe një cak, edhe njëri jarin. Vetëm cakin duhet me pas, edhe mos mi u largu asoj rrugë, edhe me sigurit që e mbrinë se cili. Krejt fond, po do një mesazh gjithë ndjekës atë historit jetës, ju si person që a kishtë ta diçka për jetë, që i kishtë më t'yvu, që i shërpen diçka për jetë? Për jetë ma e mira është me pas që thash edhe ma herë që ka një qëllim. Pa një qëllim nuk ka realizim.
duhet më mundu. Se si cili njeri, si cili që i ka dy kohë me dy dur, mundet me arrit. Vetëm duhet me pas një drejtim duhur, me marë, mos me hi rrugëve të këqija, me punë, me këshyr, me mri deri të një qëllim që ja ka qitë veti dika. Ajo duhet për me hes njeri për para është vetëm kjo. Shnetën mos me lo anash, punën me këshyr, qëllimin ku e ka edhe këto. Ishte shumë knatësi që u bërë pjesë e faqes tonë histori tjerës me që edhe qenke. Po, Që ndove një copës nga jeta. Ture më të mira të shëndet. Faleminderit shumë për kohën. Ditën e mirë, faleminderit.